Debatet e këtij raundi dytë, duke folur edhe për Prishtinën, ëh, se edhe Prishtina është element i rëndësishëm e edhe qoftë edhe për faktin që të tre kandidaturat ishin dhe temi më seriozet nga të treja partia në raundin e parë, por vetë vendosë se kandidoj atë që mund shihet si Erjon Veliaj i saj nesër pas nesër, për Arben Vitin, Ministrin e Shëndetësisë, në kulmin e pandemisë e tjerë e tjerë, dhe ndërkohë fiton një outsider, një njeri që vjen nga jashtë, s'ka lidhe me politikën, dhe që për fatin tënë keqë e ka dhe mbi Ermin Rama. Kjo është për humor. Ishte për humor. Ja, s'është humor, kjo është banalitet. E, mirë, dakor. Humor ishte pra, humor. Është si ka për fatin tim të keq. Po, për humor pra ta thash. Për humor ta thash për fatos. Shiko, kërkoj në djesë. Kërkoj në djesë. Në jam kundër Ramës, kam qenë shumë herët, dhe jam shumë koherent. Kupton? Unë e kam pas mikat herë kur thoshte Fatos, të lutem, se po do të kërkoj ndjesë tani prap, tani unë ta thash për humor, unë të thash tani pa... Atë shpëtoj, ashtë ti mbaje, së vazhdoj batutë. Po ta mbaje. Ta këshë mbaje të gjumë, se the fatin tim të keqë. Po është e batutë, marë, Fatos. Jo, jo, së është e batutë, shiko, shiko, së kërë, më skujto se njërës jam buta lenjëre. Edhe... Mje, dekor. Po t'jap këtë... Mje, ta mbaje, mbaje, më vazhdoj, Fatos, vazhdoj, dekor. Ta mbaroj? Jo, vazhdoj, po, po. Ka një thënie e një filozofe që quhet Simone Weil, nëse ke dëgjuar. Armiku më i madh i të vërtetës është pushteti. Vërën vesh këtë, kaq. Unë kam luftuar për të vërtetë. Tani ti kthehemi asaj të që the për vetë vendosje. Vetë vendosje. Mm-hmm. Unë nuk më duket se është kaq dramatike, por para gjithash duhet kërkoj ndjesë se nuk jam aty që të bëj një analizë të saktë dhe edhe të si thua që të kem bindjen ato që them të plot sepse i kam prekur me dorë. Kështu që jam pak i pasigur. Por në qoftë se shoh një rezultat në Prishtinë me që përmendët 51 me 49, dhe 49 merë një parti e vetme, kurse 51 marim gjithë partit e tjera që janë së bashkë. Kjo nuk është rezultati keqë, se dhe më dhënë që të keshë 29% të një vëndi është parti e parë dhe dhe më dhënë duke i besuar asa që thotë Kurti që ka brënda edhe problemet tona, mendoj që tash duhet diset cilat janë problemet e tyre, por të kesh gjithë partitë e tjera kundra... Po Ismaili thotë që në zjedhjet e 14 shkurtit ka qënë mbi 67%, 68% vetë vendosja në Prishtinë. Po, sigurisht, pas ka unë e ti në nivel kështu kombëtar, se këtu është dhe problemi, nivel kombëtar dhe nivel lokal, dhe aty nuk dim se sa luen politikat lokale, kanë disa diferenca të rëndësishme politikat kombëtare, dhe këtu në Itali, rezultatet që thonë janë shumë të ndryshme, sepse pushtetet lokale janë më të konsoliduara, janë më të kapura, dhe unë mendoj që ajo që do të doja të dija unë për të bërë analizën të ke fundit, është kjo, dhe nuk e them do të me siguri, sa kemi të bëjmë me atë që vërtet Kurti nuk ka ditur qeverisit i përgjigjet këtë politika lokale, sa ka dështuar në premtimin e ti kryesor, që për mua është shumë i rëndësishëm, premtimi për të çmontuar shtetin e kapur, dhe sa shteti i kapur është bashkuar për të luftuar Kurtin si një rrezik. Këto të treja unë nuk diti mas eksaktësisht të do më thëmë, sepse të dalë shkundë një sistemi që ka të bëjme edhe me lidhjet ekonomike, me oligarkine, që ka politika e tjera tjera dhe që në pushtetet lokale mendoj që janë edhe më të fuqishme, nuk është kollaj ta që montosh atë sistem. Dhe unë mendoj që e vetë me parti që premtoj se mund ta që montonte, ishte vetë vendosja, e cila sot mund tjetë ndeshur dhe me këtë sistem. Nuk di sa ka ndikuar kjo pra, sa ka ndikuar që është trahtuar kjo premtim të publiku, dhe sa duke u marrë me politikat e Serbisë, me politikat e jashtme, është trahtuar politika e brëndshme. Kam përshtype Fatos, si këtë grandëri i liderave tanë, që vini moment majtë pushtetet e pasaj duket sikur nuk kam më pasaj, jam vetëm ata,
E di pse e them këto, sepse po të shikosh pasaj në mëjdi Ismaili, shikosh rezultatin e PDK-s, sepse jam dakord me ty që mund t'jenë vetë gjithë kundër, këtemi oligarkët, ata që kishin kapur qeverisët e më parshme, tjerë, tjerë, dhe temi kam parë të Albini një sfidu, si cili do t'i shkëpusi lidhjet e temi e shtetit, e pushtetit për tyre. Por, që ndodhë? Ndodhë që PDK-ja, që ka gjithë leadershipin burg, në Hagë, dhe drejtohet nga Memli Krasniqi dhe Vlora Qitaku, të dali sot edhe me vota, edhe me këshiltar, edhe me kryetar komunash, vënd parë, ke parasysh duket që ka diçka që nuk ka shkuar tek vendvendosja, ka diçka që nuk shkon te Albin Kurti apo tek PDK-ja, se dhe ky është problem. Këtë se di, unë nuk mund ta mas dot, sepse nuk jam atje, kuptohemi. Po për mendimin tim ka diçka dhe tek PDK-ja. Pse? Sepse këta vërtet janë burg atje. Po këta kanë punuar me vite për të ndërtuar një sistem për të kapur shtetin. Dhe është një shtet dhe me gjitha jo shtetin, po për të kapur ekonominë. Dhe ekonomia, sidomos pushtetet lokale, është shumë e rëndësishme. Domthon, këtu është halli, sepse për shembull ata urrëzojnë një fotos, ata. Ai fitoi një Albin Kurti, fitoi një zgjedhje. Domethënë ai sistemi urrëzua në një farë mënyrë. Nëse mund. Jo, nuk urrëzua sistemi, se Sali Berisha fitoi duke premtuar që dorëzonte oligarkinë edhe sistemin në 2005. E pastaj u bë palë me ta. Por u bë palë me ta dhe humbi. U bë palë nga interesi, apo se ishin më të fortë, kapën edhe e nënshtruan, merë si duash. Por amas, humbi, edhe njerëzit u shgënjën edhe. Po, Ismaj. Nuk është fitorja, vetëm fitore. Ai mas fitores, ta do zhmontojmë shtetë, do zhmontojmë shtetin e kapur. Sa e ka zhmontuar, këtë se dim, dhe sa shteti i kapur e ka zhmontuar vetë dhe vendosje, edhe këtë se dim.